Radio Ni prezanton Libri i urtësive Ibn Kaim El Gjauzije Kur obi dëshmon se jeta e ti dhe e të gjithë njerëzve është vetëm në duart e Allahut, i cili bën me to që ka të doj, atëhere, a i nuk ka si të ketë frik dhe shpres për njerëzve. Nuk ka për ti konsideruar ata si mbretër, por si robër të thjeshtë të përullur para Allahut dhe të nënështruar ndaj ti në gjithë shka kush i dëshmon me fjalë dhe vepra të gjitha këto gjëra, tregon se çdo nevojë të tij e ka lidhur me Zotin. Çdo gjë e ka lënë në dorë të tij, dhe kur edhe njerëzit e tjerë dëshmojnë këtë gjë për të, se ai nuk e ndjen nevojën e tyre dhe as i ka varur shpresat tek ata, atëherë me të vërtetë monoteizmi i tij, mbështetja dhe adhurimi i tij ndaj Allahut është i palkundshëm. Prandaj dhe Hudi, profeti i Zotit, i tha popullit të tij: "Ti, un i vë shpresat tek Allahu, Zoti im dhe Zoti juaj. Nuk ka asnjë krijesë të gjallë që ai të mos e ketë mbërthyr pas ballukeve të ballit ta ketë në sundimin e tij të plot. Nuk ka dyshim që Zoti im është në udhën më të drejtë. Fjala e tij mbi mua vepron vendimi i hyjt, gjykimi i hyjt mbi mua është i drejtë, përmban dy elemente. E para zbatimi i gjykimit të Zotit mbi njeriu, e dyta, lëvdata që Allahu meriton dhe drejtësia e vendimeve të Tij. Allahut i përket pushteti dhe lavdia. Ky është edhe kuptimi i fjalëve të Hudit. Nuk ka asnjë krijesë të gjallë që ai të mos e ketë mbërthyer pas ballukeve të ballit, ta ketë në sundimin e tij të plot. Dhe më pas tha: Nuk ka dyshim që Zoti im është në udhën më të drejtë. E pra, me gjithë a i ka në kontrol gjithë dhe njerëzit janë në nësundimin dhe pushtetin e ti, a i përsëri është në udhën e drejtë, dhe kjo është drejtsie që i karakterizon dhe primet e ti. A i është në udhën e drejtë në fjalët e ti, veprat, gjukimin, caktimin, urdrat, ndalesat, shpërblimin dhe ndëshkimin që jepë. Lajmet e Allahut janë të gjitha të vërteta, Gjukimi i ti në gjdo rast është i drejt, urdrat e ti janë vetëm në interes të njeriut. Gjdo gjë që a i e ka ndaluar është e dëmshme. A ti që e meriton shpërblimin, a i ja jep me mirësin dhe mëshiren e ti, dhe a ti që e meriton dyshkimin, a i ja jep me drejtsin dhe urdsin e ti. Në këtë lutje bë dëllim dërmjet vendimit dhe gjukimit, zbatimi i caktohet vendimit, ndërsa drejtësia gjykimit. Vendimi i Allahut lartësuar përfshin vendimin ligjor fetar dhe vendimin ekzistencial që të dyja llojet zbatohen te njeriu dhe ai është i ndrydhur në të dyja këto vendime. Vendime këto që zbatohen ndaj ti, do apo nuk do, por me një ndryshim, pasi vendimi që ka të bëjë me kaderin nuk mund të kthehet, ndërsa vendimi fetar ligjor njeriu mund mos i bindet Duke qenë se gjykimi është plotësisht i vendimit dhe vjen pas zbatimit të tij, fjalët e lutjes që thon gjykimi yt mbi mua është i drejtë, nënkuptojmë që ky vendim që e plotësove dhe e zbatove mbi robin tënd është i drejtë për të. Për sa i përket vendimeve të Allahut, ai mund të dojë që ato të zbatohen, por edhe mund mos i zbatojë. Nëse vendimi është fetar, ai është i zbatueshëm te robi. E Nëse është vendim ekzistencial dhe Allahu e zbaton, atëra i kryhet, në të kundërt, ai nuk kryhet. Allahu është ai i cili zbaton atë të që ai gjykon, por dikush tjetër mund të gjykojë apo vendos diçka dhe nuk mund ta zbatojë atë. Kështu, Allahu është i vetmi që gjykon dhe zbaton, ndaj edhe vetëm Ati i përket gjykimi dhe zbatimi i gjithçkaij. Fjalëja, gjykimi yt mbi mua është i drejtë përmban të gjitha gjykimet e Allahut ndaj robit të vet, siç është shëndeti, sëmundja, pasuria, varfëria, kënaqësia, dhimbja, jeta, vdekja, ndëshkimi, shpërblimi e të tjerë. Allahu i madhruar thot: "Dhe çfarë do fatkeqësie që ju bie, ajo është vetë se çfarë vetë tuaja e kanë fituar." por kur ndonjë e keqe u bie atyre për shkak të veprave që vetë duart e tyre i kanë kryer më parë, atëherë me të vërtetë njeriu bëhet mosmirnjohës. Çdo gjykim që Allahu nda i jep ndaj robit, s'ka se si të jetë ndryshe për se i drejt. Dikush mund të pyes dhe të thotë, sipas jush gjunahet ndodhin me gjykimin dhe caktimin e Zotit. Atëherë ku qëndron drejtësia në caktimin e tyre? Pse Zoti duhet të ndëshkojë për atë që ai e ka caktuar të ndodhë? Pa dyshim që kjo pyetje është e rëndësishme dhe vetëm për shkak të saj ka patur një grup i cili pretendonte se drejtësia është gjithçka që ndodh, e ndërsa pa drejtësia është e pamundur të ndodhë. Pa drejtësi sipas këtyre njerëzve do të thotë të veprosh në pronën e dikujt tjetër, e ndërsa Allahu është ai që zotron çdo gjë, ndaj dhe çdo veprimi i ti tij te krijesat e tij nuk mund të jetë tjetër vetëm se drejtësi. Ndërsa një grup tjetër thotë Drejtësia e do që Allahu të mozë ndëshkoj për atë që a i ka gjukuar dhe caktuar. Mirë po, nga kjo delë si kur Allahu t'i përqenjë të ndëshkoj për gjunahet që i cakton, atër nga kjo kuptohet se ato nuk ndodhin me gjukimin dhe caktimin e ti dhe kështu ndëshkimi që a jep për gjunahet qof në këtë botë apo në tjetërn është drejtësi, pasi nuk është a i cili i ka caktuar ato. Si që por të dyja grupet ka qenë vështirë të pranohen së bashku këto dy koncepte, drejtësia dhe caktimi, kaderi. Si pas tyre, kush do që pranon kaderin, nuk mund të pranoj drejtësin, dhe kush do që pranon drejtësin, nuk mund të pranoj kaderin. Në mënyrë të njashme, ata e patën të vështirë që të pranojnë së bashku monoteizmin, të uhidin dhe pranimin e cilësive të zotit. Ata nuk mund të apranojnë njësimin e Zotit ndryshe, vetëm se duke më huar cilësit e ti, kështu që monoteizmi i tyre nuk është gjithë tjetër përveç se muhim dhe drejtsia si pas tyre, veç se gënjështrim i kaderit. Pasuesit e sunetit i pranojnë të dyja, kaderin dhe drejtsin. Pa drejtsi do të thotë që të mos vendosësh diçka në vëndin që i takon, si që mund tjetë në dëshkimi njëriut dhe voqëm apo pa gjunahe, gjëtë cilën Allahu e ka mohuar për vetën e ti disa herë në kuran. Allahu i madhuruar, ndonë se lënë humbja atë që do dhe ka caktuar të mëkatoj dhe të vijoj, a i që a i do, kjo është drejtësi për këtë njeri, sepse Allahu e ka vendosur humbjen dhe mëkatin në vëndin e merituar. Ska se si tjetë ndryshe, pasi një nga emrat e ti të bukur është i drejti. Gje që do të thotë, se të gjitha veprimet dhe, dhe vendimet e tij janë të drejta dhe me vend. Allahu i ka bërë të qartë rrugët, ka çuar edhe të dërguar, ka zbritur libra, ka larguar pengesat dhe ka mundsuar shkaqet e udhëzimit dhe bindjes me anë të dëgjimit, shikimit dhe logjikës, sepse kjo është drejtësia e tij. Allahu i jep sukses me përkujdesjen e tij atij që do. Kjo është një dëshirë dhe privilegj i tij që ja bën kujt të dojë. Allahu poshtron atë që nuk e meriton suksesin dhe privilegjin e tij, dhe ai e ka lënë vetëm këtë njeri. Allahu në vetvete nuk dëshiron që t'i jap atij sukses, ndaj dhe nuk e privilegjon atë, por ama nuk ja privon atij drejtsinë e tij. Kjo ndahet në dy lloje. E para, mos udhëzimi i tij vjen si rezultat i largimit dhe indiferencës vetë njeriu ndaj Zotit dhënjes për parsi tyre që nuk i binden Zotit, harimit, mos përmendjes dhe mos mirë ndaj Zotit. Të gjitha këto dhe të tjera bëjnë që njeriu ta meritoj braktisjen nga ana e Allahut. E dyta, Allahu nuk dëshiron që nga filimi që a i të udhëzohet, sepse e një mirë këtë njeri që nuk është i përshtatëshëm për ta, nuk do t'ja di vlerën dhe mirësin udhëzimit dhe asë nuk do t'jetë mirë njohës nda i ti për këtë gjë e i nuk e dëshiron një gjithë tjilë, ndaj dhe Allahu duke e njohur mirë, nuk ja dëshiron u dhëzimin, si që thot i madhëruari. Kështu ne i kemi provuar disa prej tyre me disa të tjerë, që të mund të thonë, a këta janë që Allahu i ndimon dhe usiel mirësi? A ma zvalë nuk i di më mirë Allahu ata që janë falenderuës? Po të dinte Allahu ndë një të mirë të kata, pa dyshim që a i do t'i kishtë bërë ata të dëgjojnë, por edhe si kur a i t'i kishtë bërë ata të dëgjonin, ata prapë vetëm se do ishin lërguar e do të ktheshin për sëri të ke gabuara. Kur Allahu i gjukon këta njerës me humbje dhe më kjo është vetë drejtsia, ashtu si shgjukohet për gjarëpërin që të vritet, për akrepin dhe qenin e tërbuar, dhe kjo është drejtsi për të, me gjithse i këtë cilësi të dëmshme e ka të kriuar, Për më tepër rreth kësaj teme kam folur në librin mbi Kaderin. E rëndësishme është se fjala e profetit paqja qof mbi të. Mbi mua vepron vendimi i yt, gjykimi i yt mbi mua është i drejtë, u kundërvihet të dyja grupeve.